për dështimet e tij në qeverisjen e vendit. Nuk ka rrezik Kosova që të hyjë në luftë me Serbinë. Nuk ka asnjë mundësi, asnjë shans, asnjë gjas teorike. Bojanska, ishte një sinjal? Jo, absolutisht jo. Unë menoj që ka qenë një skenar i forcave institucionale por të realizune për forca parapolitike të Serbisë, por absolutisht jo me qëllime që të ketë një konflikt të madhur. Menoj që kanë pasë qëllime të caktuara për të provu që të realizojnë një qëllim politik në veri, por unë jam i bindur që ata janë të vetëdijshëm që hyrja në Kosovë me forca ushtarake nënkupton ballafaqim me NATO-n, jo me Kosovën. Dhe ambeti pak në hije çështja situata agresioni i Serbisë në Kosovë, Banjska, sidomos pas vendimit të BÇK-s për çështjen e dinarit. Tani unë kam vështirë të shoh këto në mënyrë të ndarë, them qoftë vendimi për dinarin, qoftë vendimi për qoftë rasti i Banjskës, qoftë procesi se si kjo qeveri u ka qasë veriut. Unë menoj që Që nga fillimi lëvizjeve dëndose dhe kryeministri Kurti, qasje ndaj veriut e ka në mënyrë të gabueshme. Në mënyrë të gabueshme, dhe unë menoj që nga ardhja këtij kryeministri, sidomos, mos më thonë që dhe më herët, por sidomos që nga ardhja këtij kryeministri, ne kemi një gjuhë diplomatike të aleatit tonë strategjik shumë të rëndë. Kjo e fundit, tashmë dje me zotin O'Brien, i cili është çortimi më i rënd diplomatik që një shtet ja bën një shteti tjetër. Faleminderit zotëri Selmane. Do ta komentojmë këtë pas pak. Duhet bëj një ndërlidhje. Juve po e konsideroni të gabueshme çasjen e kryeministrit, sidomos me pjesën e komunitetit serb që jetojnë në atë pjesë. Kështu është thënë edhe për targat se nuk do të binden të njëjtit, që të mos ketë më tabela ilegale në atë pjesë. Tashmë gjithçka është në rregull. Njerëzit prej Kosovës mund të shkojnë me tabelat e Republikës së Kosovës në Serbi, në lëvizje vendvendosje në qeveri, këtë konsiderojnë si sukses përkundër atyre kritikave të mëdha që kanë marrë për këtë çështje dhe tash që po marrin edhe për çështjen e dinarit. Askush nuk i ka thonë se kush serb të Kosovës atje s'kan main rrugë target. Krejt çka është kërkuar prej aleatëve tonë me shty për disa ditë ose për disa muaj aplikimin ose vendimin për të aplikuar ato. Edhe për ushtrimin e funksioneve të kryetarëve të komunave në jo në objekt aty po dikun tjetër. Nuk është kërkuar që ata dalin krejt dhe ta lënë punën, por kanë thënë që ushtrojnë funksionin prej dikujt tjetër. Por ne kemi zgjedh, ky kryeministër ka zgjedh që të mos ketë akordancë dhe koordinim aleatin tonë strategjik me SBA-t. Dhe unë menoj që kjo është çështje e gabueshme. Çka kemi në atë pjesë? S'kemi institucione legjitime që ushtrojnë funksionin e plot fjalës në menaxhimin e qeverisë lokale atje. S'kemi gjyqtar, s'kemi prokuror, s'kemi policë lokal aty, po provojmë me forca speciale ko pas kohë që të rregojmë autoritetin e shtetit të Kosovës. Nuk mahat asnjë territor, jo vetëm Kosovë, po në botë nën çizmën e forcave të njësive speciale. Atje neve na është dashur struktura legjitime demokratike që i votojnë qytetarët serb atje, që i njohin si institucionet tyre legjitime, të kemi atje edhe rend dhe ligj, të kemi edhe prokuror dhe gjykatës, të kemi edhe institucione tjera, më pas ne të folim për pjekje eventuale për të luftuar bandat kriminale.